ti ke fuqinë të komunikosh lirshëm edhe jashtë Shqipërisë. Ne kemi shërbimin e pakrahasueshëm Vodafone Roaming. Akoma më shumë mundësi me paketat më të reja Vodafone Roaming. 30 minuta për 10 ditë kudo që ndodheni në Europë apo 500 MB internet në rrjetin 4G më të madh në botë. Më shumë në Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Vodafone, power to you.